Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel. Ja kur i takohemi së bashku me ofertën e ditës, si çdo ditë tani më në ekranin e vetëm dedikuar turizmit. Sot do shkojmë drejt Egjiptit për të vizituar dy resorte me 5 yje, por gjithashtu dhe për t'ju prezantuar një guid shumë të veçantë, e cila vjen kështu për herë të parë në ofertën e ditës. Dhe un kam kënaqësinë që të mirpres në studio Behortën nga Vastur Operator, jo vetëm për të marrë këtu informacion rreth mbarvajtjes së sezonit turistik, por gjithashtu edhe për tërheqjet më të fundit nga Egjipti. Mirëse dhe në studio. Përshëndetje, mirëse u gjeta. Kënaqësi për herë të kem, jo vetëm për të folur për mbarvajtjen e sezonit, por gjithashtu edhe për të marrë lehtësimi atë feedback-un e deri më tanishëm nga të gjithë ata që i kanë shijuar pushimet e tyre dhe kanë lënë review-t në deskun e Vastur dhe jo vetëm. Si kanë qenë ato? Është kënaqësia ime të përcjell gjithë review-t që klientët tanë sjellin pas pushimeve të tyre. Jemi në sezonin e gushtit, jemi akoma në pikun turistik që kërkesat janë goxhat e larta. Disponibilitetet më pak të ulta normalisht, por që Vastur sërish sjell oferta për të gjithë pushuesit e vet. Dhe le të themi që feedback-u ka qenë shumë i mirë si për Antalyan edhe për Sharmin. Sharmi në një rritje më të lartë nga vjet, kemi patur më tepër pushues, jo vetëm për sëritës, por edhe pushues të cilët kanë dashur që të ndryshojnë destinacion dhe pse jo të zbukur të kuptojnë gjithë bukuritë e Sharmit. Në fakt, Egjipti edhe këtë vit, le të themi, ka qenë kështu surpriza e sezonit për shkak të gjithë interesit të lartë të pushuesve për t'i menduar pushimet e tyre në këtë destinacion, për të hequr nga mendja atë konceptin që është shumë nxehtë dhe ndoshta nuk është një vend ideal për pushime, dhe për të marrë të gjithë ngjyrat e Egjiptit që nuk ofron vetëm pushime, por edhe një shumëllojshmëri aktivitetesh, duhet thënë. Kjo është pika e fortë për mendimin tim me Sharm el Sheikh dhe Egjiptit, pasi ofron një shumëllojshmëri aktivitetesh, turesh dhe ajo java që se gjithë secili mund të ketë programuar për pushimet e veta, nuk do jetë thjesht një pushim në resort apo të shijojnë atë ushqimin, ato pijet, por edhe pse jo të ta kombinojmë me disa ture të shumëllojshme dhe të vizitojnë Kairën dhe një nga mrekullitë e botës, piramidat dhe Sfinksin patjetër. Unë di që sot përpos dy resorteve që ke përzjedhur për ofertën e ditës me çmime promocionale, gjithashtu vjen edhe një ofertë në formën e një guide shumë të veçantë në fakt, e cila vjen kështu për herë të parë në këtë periudhë të vitit, duhet thënë, në pikun e sezonit. Po, e drejt, duke parë se sa interes ka patur turi Kairos për të gjithë pushuesit që kanë shkuar në Sharm, le të themi 80% e tyre që kanë shkuar në Sharm el Sheikh kanë dashur të vizitojnë Kairon dhe me guida tona që janë atje kanë shkuar dhe kanë vizituar Kairon. Kjo është një mundësi që ndodh brenda një dite, gjithë turi është i zhvilluar brenda një dite dhe ne menduam që pse jo ta zgjasim pak dhe pushuesit të kenë mundësi ta njohin akoma më mirë qytetin dhe jo vetëm pjesën e piramidave, muzeve dhe gjithë kulturën që ai ofron. Prandaj ne kemi menduar që në nisjen e datës 13 shtator në Sharm el Sheikh ne të kemi një grup duke filluar me nga 4 netë akomodimi në një nga resortet tona, të cilat kemi pasur feedback shumë të mirë gjithashtu, Cleopatra Luxury Resort, dhe 2 netë akomodim në qytetin e bukur të Kairos për të parë dhe vizituar të gjitha muzet, gjithashtu dhe piramidat dhe Sfinksin gjigant, por kjo patjetër që do jetë me një shoqërues shqiptar gjatë gjithë kohës, gjithashtu dhe guide vendase që do shpjegojë të gjithë pjesën e historike dhe çdo informacion që klientët tanë mund të marrin duke shkuar dhe të vizitojnë dhe të marrin më të mirën nga ky vend. Prandaj kemi menduar një paketë për 6 net, me nisje 13 shtator, siç e përmenda më sipër, dhe kjo vjen me një super çmim, në fakt me një super ofertë. Pra kemi një paketë totale mes plazhit në Sharm el Sheikh dhe pushimeve në resort all inclusive me 5 yje, gjithashtu edhe turin e Kairos që është i përfshirë me guidat tona, të cilat janë realisht shumë profesionale. E si më mirë mund të mbyllesh në fakt pushimet me një paketë të tillë dhe me një guid kaq të mirë menduar për të parë Kairën jo vetëm nëpërmjet piramidave, por edhe nëpërmjet të gjithë kulturës së një vendi që gëlon në fakt nga adrenalina dhe nga energjia, dhe duke qenë se janë të shoqëruar dhe me një guid mund të zbehet edhe kjo frika që në Kairo duhet të jesh shoqëruar dhe duhet të kesh një siguri shumë të lartë për të lëvizur edhe për të parë qendrën kryesore të qytetit, që në fakt qendron, sepse nëse shkon vetëm mund ta mendosh dy herë
nëse do të qëndrosh në qytet apo jo, por duke qenë se kemi një guid vendase për gjithashtu edhe guidën tonë që i shoqëron gjatë gjithkohës, siguria jam e bindur që do të jetë maksimale, por a do të jetë kjo, le të themi, një paketë mirëfilli edhe për ata që i mendojnë, le të themi, pushimet e tyre në fund të shtatorit dhe duan të përfshijnë të gjithë familjen? Po, pa tjetër, kjo paketë mund të kombinohet edhe për datat e tjera të shtatorit apo të gushtit, si që thamë, ne në çdo datë nisje organizojmë edhe turin e Kairos. Por, le të themi, kjo është një paketë më e përmbledhur dhe që vjen me një ofertë më të mirë, dhe gjithashtu ti e ke më të programuar se si do të shkoj i gjithë itinerari dhe pushimet e tua. Dhe kjo është ajo që e bën më interesante si fakt, dhe klientët nuk presin derisa të shkojnë të shikojnë Sharmin dhe Egjiptin pa të vendosin se çfarë duan realisht të bëjnë dhe çfarë duan realisht të shohin. Por e kanë gati që nga Tirana thjesht një rezervim dhe ata i kanë të gjitha të planifikuara. Sa kaq kam përshtypjen që përveç pjesës guidës në Kairo ku do të mrekullohen me bukuritë e këtij qyteti, do të kemi mundësinë që të shijojmë aktivitetet, le të themi, të Sharmit nëpërmjet resortit në të cilin ndodhem. Pra Cleopatra Luxury është një resort me 5 yje tani më, i cili jo vetëm ofron akomodimi shumë të mirë, por gjithashtu edhe aktivitetet e tjera shoqëruese, sikurse mund të jetë scuba diving apo shumë të tjera në fakt që sillen si propozime gjatë kohës së qëndrimit. Patjetër, jo vetëm aktivitetet ujore, por dhe vetë resorti organizon shumë aktivitete gjatë mbrëmjeve, gjatë natës, me kërcime tradicionale vendase, por jo vetëm, gjithashtu ata organizojnë dhe shfaqje të ndryshme, por le të themi që dhe restorantet që ata ofrojnë janë të kulturave të ndryshme, pra mund të marrin pak nga çdo gjë. Por cilat do të ishin, le të themi, këshillat e fundit që ti do të jepi të gjithë atyre që ende nuk kanë vendosur për pushimet e tyre? Çfarë duhet të dimë paraprakisht? Duhet të vendosin sa më herët për pushimet e tyre, pasi siç po e shohim disponibiliteti në përdhoma, duke qenë se janë resorte në të cilën ke pushues nga e gjithë bota dhe disponibiliteti sa vjen e zvoglohet, por gjithashtu dhe vendet e charterit është fully booked, pra nuk ka më kapacitet charteri për rezervime të tjera. Prandaj po them që e mira është sa më shpejt të rezervojnë, aq më mirë, të na kontaktojnë dhe patjetër ne do japim sugjerimet tona, dhe pse jo, ne vim gjithmonë me oferta të mira për klientët tanë. Faleminderit shumë që ishe me mua sot në studio dhe që prezantuam së bashku Egjiptin. Të dhënat e paketës janë të afishuara në pjesën e poshtme të ekranit, dhe mua nuk më mbetet gjë tjetër përveç se t'ju uroj pushime të mbarë.